Qëndrimet politike të politikanëve të paktën për këtë çështje, sepse sot do të mundohemi ta kuptojmë këtë çështje dhe çfarë ka mbas sjelljes në vëmendje nga BBC-a, i diskutojmë pak më vonë në pjesën tjetër, mbas se na ndihmojnë pak edhe sinkronat marra në kohë, deklaratat marra në kohë nga të gjitha palët e përfshira, po themi pjesa më e lartë e politikës shqiptare. Po unë dua të analizojmë pak para se të shkojmë në publicitet. Pretendimin e Partisë Demokratike, që është një pretendim drejtuar rrjetit BBC, për faktin e çështjes me Gonigal. Me të zonja Karabina në qëndrimin e saj e përmend edhe mbylljen nga drejtësia shqiptare të kësaj çështje dhe faktimin në procesin e me Gonigal, që ky ka qenë një proces i pavërtet, po hetimi i Zotit Basha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka qenë i pavërtet i nxitur nga lidhjet e me Gonigal me kryeministrin Rama. Ku hynë çështja me Gonigal dhe a shëndrojnë këto pretendime? Shiko, në ratë parë, është përqeshur fakti që Lulzim Basha ka zgjedhur që mos i hapi telefonin gazetarëve të BBC-së. Kjo besoj se është një sjellje e ulët. Duhet të na kishin pyetur sot zonja Karabina, ndërkohë që gazetarët thonë jemi munduar të kontaktohemi me zonjën Basha. Edhe një herë nuk mund të besoj, për aq kohë sa investoj në këtë profesion, nuk mund të dyshoj tek serioziteti i BBC-s apo i gazetarëve të BBC-s. Edhe dëgjimi të gjitha falëve. Dhe te kjo pjesë, hajde të diskutojmë gjithë ditën seriozitetin e zotit Basha, por jo seriozitetin e gazetarëve të BBC-s. Jo, të BBC-s. Për të dalë një informacion, nuk flasim për televizion, për media shqiptare, nuk flasim për website-i që mund të hapen në dhomë kushin, flasim për një gigant britanik i cili ka kontrole të jashtëzakonshme, për dalë një sekond transmetim BBC, e kupton, duhet kalojnë në dorën e 18 redaktorëve dhe gazetarëve, kështu që mos t'i hym këtë diskutimi për pjesën e seriozitetit. Kurse sa i përket zonjës Karabina, okay, e marrim të mirë qenë që ata kanë sajuar. Pse zonja Karabina nuk dha një përgjigje? Keni nxjerr nga konteksti, keni marr copy-paste. Por shumë dakord. Pse nuk dha një përgjigje? Si është e vërteta e 500.000 dollarëve? Të dali sepse deklarata që unë di dhe që mbaj mend janë katër variante të zotit Basha. Po t'ia japi këtë përgjigje kujt zonja Karabina? Jo, t'ia japi dhe opinionin, sepse deklaratën që bëri nuk e bëri besoj për BBC-n, e bëri për opinion, për konsum, për konsum shqiptar. A ka ngritur opinioni shqiptar sot pyetjen? Po e ngrem ne tani në diskutim. Po me qenë se zonja Karabina po ku i ka gjetur Basha 500.000 dollarë? Po patjetër, jo, nuk është ku i ka gjetur, thjesht të sqaroj kush nga katër versionet e Lulzim Bashës ne duhet pranojmë që këto lek tek Nik Muzin i ka paguar Partia Demokratike dhe jo Binjata Trade, duhet të pranojmë deklaratën që këto para janë mbledhur në komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'u dhënë Binjata Trade, apo versionin tjetër që nuk dihet nga ku kanë shkuar këto para, sepse ka dhe dyshime, se Binjata Trade e kompanitë të tjera janë kompani guask, përdoren për kalimin e parave, por mund të jenë edhe nga parajsa fiskale, por mund të ketë ndalë edhe nga Shqipëria, dhe në përmjet, ajo që ne dim, është janë përdorur të njëtat kompani që përdoren nga Prigozhin, nga Lulzim Basha, nga oligarkë rus, nga njërës të lidur me Moskën, për të influencuar për interesat të Moskës perëndimin. Pra, është detyrimi i Lulzim Bashës, edhe i zonjës Karabina të tregojnë pjesën se kush nga këto versione është e saj. Sa i përket hetimit, diskutuan besoj 30 minuta, që në Shqipëri nuk është mbyllur hetimi dhe nuk ka pasur një vendim për pasërtin e figurës së zotit Basha, po ka mbyllur procesin me procedurë. Sa i përket dosjes së me Gonigal, besoj se çështja e me Gonigalit është pak më ndërlikuar se sa pretendon zonja Karabina. Sepse ne dim majën e icebergut, por të jemi të vëmendshëm ndaj medjave amerikane, mësojmë se cilat kanë qenë veprimet e me Gonigal në Shqipëri, dhe si është përdorur me Gonigal, dhe nëse me Gonigal e nisi... Po me Gonigal është një çështje tjetër, dhe nuk mund, jo, absolutisht, në mënyrë kategorike, madje mund tjetë një nga ato shkaqet që jemi ne sot në këtë situatë politike në Shqipëri. Pra, pa u sqaruar kjo dosje, pa u pasqaruar dosja me Gonigal, ne do të vazhdojmë, e kupton, të ngrejmë pikë pyetjen...